Për shëndetje të ndërruar të lëshikues të televizionit koha, ja kur i kohemi edhe këtë pasdite dritë për së drejti nga studi e emisionit të pasdites. Edhe sot do të kemi musafir të që do flasim në redhë muzikës. Kemi nderën që sot në studio të kemi një vajz të tepër sharmante, shumë të bukur, po mbi të gjitha të tepër të talentuar, se cila është ajo ju një klipi në vijë. Ekzona Menic, e njohur për publikun si Ezo Menic, ka lindur më 6 janari 1993 në qytetin e Vushtris. Shkollën fillore dhe atë nëndvjeqare kreu në qytetin e Lingjes në Vushtri. Shkollën e mesme e kreu në qytetin e Mitrovicës drejtimi muzikës, ku më pas vazhdoj studimet në Universitetin e Arteve në Prishtinë, në degën e muzikologjisë. Hapat e partë të Ezo Menic kanë qenë shumë të hershëm që është në moshën në nëndveçare. Talentin e Ezo Menic e ka zbuluar mësuesi muzikës në shkollën fillore, ku dhe aty filloi hapat e partë në korin e shkollës. Talenti e Ezo Menic, rritej në mënyrë pozitive, kure klasën e gjasht, u bës solist e ansamblit të këngve dhe valeve në vushtri. Ka konkuruar më shumë kompeticionit të ndryshmi muzikore, ku është blersuar me qmime të para. Ajo me vokalin e sajtë të ëmbër, triumfoj sukses shumë në skenën muzikore. Shumë këngë dhe klipet të bukura, bashkëpunimet të shumë të me artistës shqiptar, e bukura Kosovare e soli në treg hite si Amore, Dashni, Siti, Tkam Dasht dhe Të Du, e shumë të tjera. Të kërkuar shumë në përmbrëmjë muzikore në evenimentet të ndryshme familjare. Për këto dhe më shumë, sot në studio në pasdites dites nga vushtria e Zomenic. Kemi kënajsin që sot të ndjekim në një interviste ekskluzive për televizion, televizionin koha, Ezon. Ezo, Ezo falem shumë që erdhe u dhëtove sot nga, nga qyteti jodë për të shënë me nësat. Falem dirit i vajube, falem për ftesën, kënaci e imja. Ezo, zonë, neve përmëndëm pak në klip, ke filluar të meresh me muzikën prej fëmi. Qëfar do kishe bërë ndryshe nëse nuk do kishe muzikën, Ezo? zonë? ndryshe? Nuk e di, ndoshtë avokate, ndoshta... po ndoshtë... Ka përqyër drejtësia? Po, më përqenë shumë, si drejtësia, gjithashtu edhe medicina, si mm -hmm. doktoreshe dhe ajo e mirë. Por që zjedja si... jote nge muzika? Muzika. <laughs> ka shumë një zjedja jote, ka shumë pasionë jote që fëmija, po dhe familja ka ndikuar pak në këtë pasionë? Familja fare, Iba fare, faktikisht që shpëmi, dhe më tanë në shkollën filore, e, kori shkollës, si që mm -hmm. të fëmi, dhe më që si që shkollë që e banë, erdhe ashtimtari me bo për zgjetje në fëmive atë, në klasën tonë, ishte ashtimtari Bujar sërdullin, nga qytetje e më pashto, mas nina filova në kërë njëherë si fëmi, isha në zonin e sopranës, Pastaj në klasën e gjashtë, të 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 rritë, filloha me qenë edhe solo këngtarja e korit. Këshu gradualesh, ma në e, Hasan Prishtin, dhe më tonë qoqatën kulturore në vështërën qytetin ton, edhe aty kom performu shumë. Mas në i shkollën e muzikës si solo këngtarja, tash fakultetin, kështë. Familia ka qenë bështetëse, gjithsesi, e si, edhe se, se nuk ka qenë ajo shtysë për të vazhdoa ju këtë pasion të uaj. Në fillim, faktikisht, hajtë muzikat, në është të mm -hmm. hajtë muzikat. Nuk e marën me... për di shka forë Jo. Uh, pas taj me kohën, i kom pasë gjithmonë kratë djathë për gjithë do sen, nonën, babin, motrat, standard, që ka të do që mu ka deshtë mu, veç është dash me full, faktik është me thonë, po më edhe mm -hmm. e kanë sjele, e kanë bobenë. Shpesht bomen. është dashur të thosh, dhe kur ke qënë fëmi? Po, shumë. Dhe si kanë si kanë pranuar familja? Ë, më shumë vajzë e re, vogël, sidomos kur fillon dhe, si dhe mosha adoleshencës dhe si janë prindrit shqiptar pak më skeptik për këtë. Po të po. Ë, gjithsesi po. e kanë pas babin me vete ose nanin, ose motrën e madhe. Nuk e... të kanë lënë vetëm. Po. Jo, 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 asnjëherë, asnjëherë vetëm jo. Tash kanë filluar vetëm me dal. <laughs> Tani u rritë zoja për po, familjen. Po, në tash. Eso të më kujtohet kënga jote e parë me cilën një ngjitur në sken. Po, Baresha. Baresha, keni kënduar Baresha për po. atë herën. Po isha e vogël, kur e, dritëm vërbovëci në... është i këngë e madhe të shbesuar. Po, po, faktikisht. Gjithmonë, këngët e gjithmon, parë që shme i këmë këndu. Mm -hmm. Faktikisht, këngët këngë të nexmije, vace, zeles, e pagarushës, vaqe zelës, e shumë, shumë tjera. Jo më kanë e vogël, kur më kanë ka përdore dhe më kanë qire në skenë, në ashtë të e vogël. Këmë kënu shumë këngë të randa, po edhe kongë me vlera, mm -hmm. që faktikisht kam vlera në dhe shakë. Në fakt sot. edhe të kam dhe nemër, po edhe të kam rritur si artista ato këngë. Ashtu, ashtu. Po ashtu. ke marrë shumë uh, shpesh pjesë edhe në për konkurset të ndryshme. Po. Në cilin konkurse dhe sa vjetë që ke shënë kur ke marrë pjesë për herë të parë? Ndo shta 15 vjeqare isha në vitin e parë në shkurën mm -hmm. muzikës, në zërahitën e vite, ato po. kom marrë pjesë edhe kom shku deri në finale pas taj në për festivalit ndryshme në Kosovë dhe jashtë Kosovës, me qmime të mdoja jëmë ndërru. Ndjenje mirë, ndjenje interesantë, si fëmjë në kuptoj. Si është a i shpirti garë, në sposi, do mos në moshën 15 vjeqare, të fitosh ose mos të fitosh një garë, si ndikon të një artist në rritje? emocion i madh, stres mm -hmm. i madh, ashtu të, oh, që ka ku më buat, ashtu të, <laughs> e, mos po disonoj, ose mos po bëjnë a i gabim mm -hmm. gjatë këndimit, atë ashtu të shumë e koncentrune, mm -hmm. e, mirë po pak stres, atë nësi fëmi, mm -hmm. e di, po është mirë për arsuje që fëmia uh, zhvillohet vetë, rritët vetë, me, me vetëbesimin, e fiton dikur vetëbesimin, unë e muna, unë e muna me bopse jo, Ashtu ke shonë edhe ti. Po, asë në gjithë mua. Ti kishe pjesë të ndë sfidat. Gjithë Po si ka shonë konkurenca të herë mes fëmive në ato konkurse? Sa e ashtë për ka shonë konkurenca? Konkurencë shumë e randë ka qenë. Me të vërtetë, shumë e ashtë. Ti anë ishë gënyurë nga në një konkurs për, shka, për arsye se si janë vlerësuar, si janë bërë vlerësime. Po, edhe këto janë pjesë të konkurseve. <laughs> pa e më rapu. <laughs> po, po. Si ndikojnë ato në një artist? A jam demotivu se ndo njëherë? Uh, janë, janë, nuk është që nuk janë, por prapë se prapë vetëbesimi është në pyqë, në se ki vetëbesim gjithë se se edhe... Uh, e mira të unë ka qenë që unë e gjithë mund ko marë dhe më thonë për për zonin, uh, mm -hmm. lavdotat për njerëzve të ndaj. Fari Beqiri shumë tjerë, dhe më thonë ata, Elizabeta Qarri, ata më kanë më kanë blersu, faktikisht. Mm -hmm. Edhe kërë ku marëm në do më thamë për i tëmve që atë, atë vullën që Kom. po, edhe mos ka pas shumë në alë, diqka. Ishe me sigur të pasaj. Shumë me sigur. E, e kishe marë një aprovim të fuqishëm që do të një konte të kjove. Qashtë. Uh, po më pas, gjatë shkollës mesme, juve keni ndjekur shkollën e muzikës, por edhe studimet e larte e keni ndjekur pashtu për muzikën. Po. Uh, si, si u vazhdoa dhe jetë a studentare? Po, mirë, tash ma shumë nga rkune për shkak dasma, mbromjeve të Gjëtë ndryshme. Gjatë kohë që ishe shtu studente edhe performoje? Po, po, kom fillu shumë mm e -hmm. edhe me dasmat edhe me koncertet ndryshme. Gjithmon isha në stres, a, a me mësu, a kom me mësu një kong të re, a kom me bo një qëka të re, është pak si klet, ama... Kur mëso, është ma të punën që e danë, ashtët, edhe vazhdo njëjtë, nuk prish punë, ashtët, kur gjëjtë, për mu njëjtë. Ta, u mësove edhe me ato netët pa gjumë për shkakt provimeve, edhe me netët pa gjumë për shkakt dasma dhe apo muzikës. muzikës. Uh, ku ka shërën dasma jote e parë? Në të farë qyteti ke shkuar të performosh për herë të parë në një dasma? Në Prizren. Në Prizren. Dhe si u prite atje, Zor? So. Shumë mirë, shumë mirë, nuk këm fjallë me thonë, Prizreni edhe sot asaj dite, jo vetëm Prizreni, krej qytetit e Kosovës, Macedonisë, Shqipëris, faktikisht, nga respektojnë shumë edhe më kam pritë shumë mirë, po isha e vogël, e reje 14 vjetë, 14 vjetë, po... Sh shumë e vogël. Mm. A ka shumë të një kënktarë që më tepër ju kam bështetur dhe ju ka të reguar rrugën, ju ka të reguar mënure se si duhet silleni në skena, apo dhe në dasma, apo në interpretime live? Në të kohë jo, në të kohë jo, ta shë fatë punoj me një grupë shumë të mirë, me orkestrën vizionë mm. dhe Dajim lalën, Rahmanin, të më thonë, është menageri grupit edhe është pianisti i grupit, faktikisht. Për gjithë dhe gjatë është Rahmanin, e vetë, <laughs> e kom po. si kur babë dy, të ashtë. <laughs> A i e ju dhe zonë, pak, e këshilat. Po, për këshilat, matë mirë, am do këtë që i ka Rahmanin saj për këtë muzikës. <laughs> edhe ka nevoj, sa, sa do i, i vjetër në profesion të jetë një artist, gjithmon ka nevoj për njësa një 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 këshila plus. Muzika nuk ka fundë. Gjdo <laughs> herë del diqka e red, del diqka di interesant që, nuk e ka gjithë kosh, nuk mundet me bo gjithë kush, edhe është interesant për të mësumë asë nëjna. Pa. Analizmi bo asaj ka nga pezojma, ati, ati instrumentali, apo qka do qitë është. Mm -hmm. Edhe gjithë më mësën di po deshe me mësumë. Po atë herë në fillimet të tua, se kishe nevoj për këtër këshilla që të kanë munguar? A me ndonë se do kishe bërë hapa më të mëdhaj nëse do i kishe dhe këto këshilla që sot i ke prej atë herë kur ke startuar? ndoshta po, ndoshta jo, nuk e di, të bërën më të fartë, në atë ko, edhe ka qenë shumë zërë me kuptu që ka po dënë, që ka është. Nuk e ke dje si fëmi, sepse si fëmi me ndonë që shme dalë me lujtë. Jo që shme me dalë me lujtë. po. Edhe nuk e kumë dje ashtë të tamanë. Në kohën e duhur, ka dashë zotet mi ka që njerës të duhur. Ezo, gjatë gjithë kohës ke qënë ajo vajzaj disiplinuar me këngën, që në stop duhet të bëje prova, në stop duhet të lezoje, të kam nguar familja dhe lojrat me shoqet? E, jo, edhe shumë, se nuk kom qenë tip që dalë ashtu me lujtë shumë, ma shumë kom pasë që kur, e fashtu kur ka të reguar simtari bujarë që e më provat, ose profesori dritan vërbovci kur jë më provat, apo kuptan, kam një aftu dhe më tanë kur kanë qenë provat, edhe për mund regullu, <laughs> kanë kom provat, në ashtë të shumë Ajo është gjë e që doje më së tepërme? Po, te, gjithmonë, gjithmonë. Ka shumë muzika pjesë e jote. Kërë realizuar disa klipe, Ezo? Janë disa klipe që vërtet kanë shumë klikime në Youtube, janë klipe që janë përqyre edhe ti duke shumë detajiste në, në realizimin e klipeve të tua, duke filluar që të muzika, teksti edhe regjia e klipit apo veshjet e tua. Uh, neve për të qenë edhe më in uh, publiku për qëfar do flasin, do mdjekim një nga klipe të tua edhe do të rikthemi sërish në studio. Ishte kjo një nga këngët e Ezo, sa mare, dhe Ezo të flasim pak më te për rreth kësaj këngë. Ka një videoklip vërtet shumë të bukur, Por, po më thoje që ti vetë për kujdesesh për gjetje e vëndeve dhe skenave se ku do realizohen videoklipet. Po, e, përveç këngës që e kom fiksim kënga me dalë në regullë, që shë unë e kom qef, mm -hmm. a, në ashtu që ka do unë që lypi kom qef me dalë që ashtu, e kom fiksim edhe klipin kur bëj mund, din bëj mije, ta bëj mundin ta mam bilet të bëj miet. Ta bëj shumë qyshune... dali diçka që ti do të pëlqej në <laughs> fund. Ë, po, po vendet gjithmonë i gjej vet e, për kujdesin edhe për garderobën vet. Pa në kuon vetë. <laughs> Këndo një njëri që të rrimë më te për dhe të ndimon për këto? Po, e kemi një njëri. Kur të vjen puna për të skena, shumë se qysh me ndajt në skenë, uh -huh. e kam motrën, së ngyllin, ajo shumë, do më thonë, vesves, -ves, E, në gjithdo detaj. Do që të dalë është sa më bukur. Po. Mos e le dorën kështu, mos e le <laughs> kamë në kështu, pëse e le, le dorën kështu, drejto, pëse porën në gërbaf, pëse bebon këto. <laughs> I ka ato e, në ekstremat, mm -hmm. në ashtu të në detaje. Ajo ka qenë edhe Miss Universi po. 2018, e, kam betë dhe më thamë fotografi, në fotografinë si modelizëm, në detajiste shumë. Edhe ajo më tepër është ajo që pak të mërzit kër vjen puna në realizimin po, e klipeve. Po, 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 edhe në tekste, zakonisht. Mm -hmm edhe në tekste jo nuk pëlqen që këtë tekst, nuk kam e dhejës, kam e dhejës, kam e bo, kam e bo, kështë, gjithë mune kam së në gëmina ofër vetës. Uh, qëfar tekste është më te për kër kërkon në eza? Kërkon tekste që të përfshin edhe diçka të ndër, aty brënda dëmë thënë të tregoj diçka rreth jetës, apo përjetimeve të tua, mm, apo tjeshtë jo, merë një tematik të një, tematik, të një tekst? Po. Uh, zakonisht e me ndoj, qëka kom bo para kësoj kongë pe uh -huh. e pezojna, e me ndoj qëka kom bo, pas si vjen me rendë. Uh -huh. Ashtu Do që t'i alternosh, apo të po, ngelesh po, po. në një vijë? Jo, Aha. gjithë mund ka alterime. Do të vishë ndryshe, gjithë po, po, kohës. Po, po. gjithë kohës. Gjithë mund. Kushe në bashkëpunëtorit e tu më të mirë, Zau? Me, me cilët ti bashkëpunon edhe më tepër ja beson punën të ndër? Uh, Punoj me gjithë kon. nuk e kam problem, apsolot. Nuk e më prish punë. Uh, kam punu me virusin, me Rahmanin, me me shumë, me krejtë, mund në më thonë, mm -hmm. kom punu, se kom problem apsolot me Rahmanin punoj pak ma tepër, për kongët e dasmave, baladat këto, i punoj me Rahmanin. Gjirimet e vitit ri, normal, kongët që shkojnë për produksione të Rahmani, bëj edhe ato. Po ka kongët që kom bëhë dhe Kjerat vene, në varet se kum pëlqendu, me thoma, te përkongë. Ezo, so thej që je pak detajiste dhe i do gjërat që të përshtaten ashtu si kur se ti do. Ka ndodhër ndoj njëherë që të keshë refuzuar tekste ose muzikë, sepse nuk të ka ndoj njërë mirë, ty nuk të shë përshtatur si që ti prisje. <gifat> po, besë <se> i ka ndodhës do kongëtarit, nuk është <gifat> uh, po. me që Po, bile munda me për përkongën që jem të punut ashtu, e kum këtuj tekstin para jo që e kom kthy me dëshirë, nuk është po. ë mos më tregu ignorancë, absolut mm -hmm. jo. ë uh, kom dash tekst thjesht ka publiku mundet me me hin kry më shpejt. Po. Ato janë edhe të lyp faktikisht ë uh, secili këngëtar, jo veçanë. ë mm -hmm. uh, sa më thjesht, po, menojën, thjesht, po. më nojon sa më thjesht aq më po. bukur. Edhe, si janë... edhe ja... publiku përfshihet më, më lehtë tek ajo këngë. Po, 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 gjithsesi. Sa kohë zgjat realizimi një projekti muzikor, Rezo? Më gjata që të ka marrë ko, cila ka shënë? Ka qenë ko nga të virusi, s'ka dashni, mm -hmm. edhe kjo e fundit ashtë të Rahmani që më të punu, ka ko që e këmë shtime punu, ka nga në këmë kry klipi, po në nga dalësën punën faktikish përshka këtë vendeve që jëmë të mundu mi gjithë. Edhe ti faktikesh. nuk do të njën tim vënd në për klipe, edhe mm -hmm. ke kërkuar nësa shtetje ke shkuar për videoklipe, e za. Kam shku në Zvicër, në Turqi, në Kosovë, Shqipëri, Macedonija. <laughs> ti e gjatë gjithë kosë duke kërkuar vëndet vende më të bukra që ti përshtaten klipeve tua. Po. Edhe të gjithë këto idejt, i ke vetë ti. Po, ideja gjitë moni kamon. Ndodhë në moment që ka idej në shta dhe produksioni i klipit, po më shumë vetë. Më shumë vetë. Ezo, ke performuar muzikë të zharnereve të ndryshme, po. për ti cila është më e dashër? Më e dashër? i vanë një më me muzikë turke. Mm -hmm. Në familjen të emë gjithmonë është ndëgju muzika turke, <laughs> kështë që muna me tha muzikën turke e ndëgjaj ma me qef, po gjithashtu dhe muzikën tonë shqipe, po? të vjetra qytetare, si mu më pëlqenë shumë. Ate i kemë edhe, shumë dëshimë. Edhe mi, mi këndu, edhe mi ndëgju, më pëlqenë shumë. Cila është kënga jote e preferuar? është në një nga këngët e tua, apo në një, një këngën në artisti tjetër? kënga mm -hmm. që ti më shpesh të nxonë, ndoshta edhe kur je mërzitur, edhe kërkon të, të rikthesh disponimin vetës, të nxonë atë muzikë. Na i kongë e preferune, vetëm të rqeshtë të në, kom të rqeshtë Unë duaj që nga të këndosh nga. pak nga kënga jote e preferuar, pa vërësisht që fargjua është ta jo. E preferuar, okej. Okay. A për kënë e shqep ma mirë. Okej, të rahatë.

Come dust, and Faleminderit. Është një këngë vjetër qytetare, po, ka kohë që s'e kam dëgju. Uh -huh. Në moment më me erdhi mendje. <laughs> Ajo këngë ishte shumë e bukur dhe ke mm, ke një zë fantastik falem vërtet. Faleminderit. Edhe kthej tregon edhe publiku në është shumë i dashuruar pas zërit tuaj. Shpesh të kën, të kërkojnë të performosh në përmbrëmjet live, qofshin ato ahenxhe familjare apo uh, lokale me muzikë akustike qytetare. Janë të shpeshta këto aktivitete për ty, Ezo? Po. Po, um, in për dasë ma më së flasim, si dimër, si verë, kem kam mm -hmm. gjithmonë, edhe me grupin, me daimin, edhe me orkestrin, po edhe vetëm. E, gjithashtu edhe në për bramje të këshut rinore, muna me thanë, ku ka dhe muzikë të leta qytetare, mm -hmm. po edhe muzikë që diskoteka, po. edhe ashtu po, edhe shkojme që të qepëse jo. Të farë zhanë në rjenë dhe nuk e ke provuar ta këndosh, për shumë u repin, në rockun? Hard rock nuk këmë provuas njëherë dhe rap. <laughs> do i provosht në njëherë, Ti është për eksperiencë më tepër, ti që ka ndryshe. <laughs> Nashta, nuk e di. <laughs> Ma nuk besoj. Jam shumë e knaqën me, uh -huh. me drejtimin tem faktikisht, se që të më thonë këndaj, është populore, më pëlqen shumë. E zëmë që jemi në të tovë, ka qënë të shumë taj dasmat që ke realizuar në qytetin tonë. Si ka qenë eksperienca jo të parë me i dasën të tovarje? Si ka qenë ato adetet që i përhem brënda një dasë, zakonet, a u mundet të përshtate shë si dueshe shpejt? E, në Kosovë për shambull në dasë ma pak më ndryshë që se në të tovë mm -hmm. edhe në Macedonin për gjithësi. Tash, shë në muna me thonë është 70% dasë ma vejko në Macedoni. Në të tovë më përherën e parë më ka ardhë interesant. do tha, më thamë valja se që është gratë, edhe tri gratë dhe më thonë një shenjë respektu, nuk e këmë ditë, absolut. Mm -hmm. e, ajo më ka shumë interesantë dhe, dhe këmë thonë, pëse përrinë që është të këtu gratë, për cjelën këtu të këtu, <laughs> që ka pëndodhë, nuk e këmë ditë, po me kone e këmë kuptu që është respekt, <laughs> dhe më thonë shenjë respekti, edhe ajo më ka dokë interesantë, faktikisht. Mujë më thonë që tash shë ma mirë kaloj në dasmat në Macedoni sa në Kosovë. Kom dasma ma tepër, mikë pritja është në ekstreme mirë, mështë të flasim, edhe ku e di, në ashtë adhe ma shumë një mësuk njëna, ku nuk e di. Edhe unëroj që t'jenë të shumë të dasma dhe aktivitetet e tua edhe këtu pse jo. Por, e, Ezo, dua të pysë edhe diçka në është ashtë pak personale. Ti e ende ndë ashtu? <laughs> po, si e prejtë Ezo, ja Prinzin e sajtë kaltërt? <laughs> nuk e komendu, i va pëson? Se do poshë një gjëllë. Po të iku ku mosha, moj vajzë, kur? <laughs> <laughs> um, Po, të nga shqiptarë në përgjësia, mm -hmm. kjo ti ku mosha, ti ku shko, mosha. mete. <laughs> mete shpe. <laughs> A ju përra <laughs> uh, Jo, nuk e kam problem ato. Uh, nuk e di me kanë, nështë tani njëri i tjesht, njëri i mirë, i sinqert, punëtorë, mm -hmm. për mu më jaftën. Nuk për presat princin. <laughs> nuk për prejt në do një... Nuk një, e ke në, në do një mashtë, <clears throat> në do një mashtë shkolli të vështirë për të rgjë. Jo, jo. Por të vi shpesh këshu propozime edhe në përdasma, Ezo? Ka po. qënë të një propozimi që ditë <laughs> Të zakonë shme janë <laughs> këso. Zakonë shme. <laughs> si në përdas të e shqiptarve, absolutisht. Po është normal, ja, kuptan. Mm -hmm. Ta shmo jem, jem normalizu me gjithë dhe të gjo, që ka dhe që ndodhë dhe këshu nuk më duke të interesant, po ka është të raste, raste ndodhin dhe këshu incidentet të papëlqeshme, por që ja ke marrë dorën, ka që vite në sken? Fatë edhe shumë jo, uh -huh. fatë mirësisht, muna me thonë që nuk, nuk më ka ndodha shtë shumë incidente me ndodhë pa lidhje uh -huh. në sken apo ndasëm, më ndodhe me rujta të karakterin për që ka këmë shku atë dhe distancë, respektim maksimalisht, po distancë. E so, ti gjatë gjithë kohës performon me bendin tëndë, ke një orkesë të rëtëndë që zakonisht bashkëpunoni? Uh, po, ka tri vite që jo me dajmë lallën edhe orkestrën vizioni, po kom punu dhe vetë, të më thonë, kom edhe orkestrën tëndë, mm -hmm. të më thonë, po, po. po më blje dhe me ashtët kur kur të kemi një rast të shka, të më thonë që jam eftume vetëmona për të shka. Po më përgjithësi jam me orkestrën vizionet dhe dajimin. Ndë njëherë ka ndo të rezo që ke patur ndë një vështërësi për të shërë ndë një mbromje live të interpretosh qofës që në aton ndë një fatkesi familjarë, ndë është ndë një problem, i qëfar doloj që ofta i dhe si e ke kaluar? Ndë një që ka shumë të vërtet i vështirë? I ba po kom pas, para të të vite, muna me thonë, ka qeni shumë e madhe tragedi, por që ka dosh zote dhe kom të i kalu, po fatke që me një herë muna me thonë asë një muje pak mu ka dosh me do një koncert adhe, ka një në, një ba, edhe... Ka shënë do një humbje në do një personit të afer të tuaj? Po, edhe ka qenë shumë eronë. Adhe në është të nuk e di... Shpirë të dikon tjetër, trupi dikon tjetër, uh -huh. në po këptan. Të edhe eronë, po, si do qoftë, jemi njerësë. Këj kemi te i kalu diqka dhe pa tjetër që do të më balafa me gjithë dhe sfitë dhe me gjithë dhe gjatë që të bja njetë. Dush më ka dhe me vazhdu. Por juve keni mbështetje e forësit të familjes. Po, pa ajo është një nga gjërat më kyqë që një artisti i vlenë në fakt për të vazhdojnë më të e karjerën e ti. E zëmë do një bashkëpunim të një të ke në plan të bësh me ndo një kënktarë dhe si e tim në raport me bashkëpunime me këngëtarët e tjerë. Sa e hapur je për bashkëpunime? Unë nuk e kam problem bashkëpunimet, apsolot. Të muna me, dhe më thamë vetëm se sa më për shtatët tonaliteti, ajo është diqka tjetër, mm -hmm. po gjithë sësi, nuk e kam problem, absolut. Por momenti nuk ka diqka rrëth bashkëpunimeve, ta që të punu një projekt të ri, një balat. Edhe kjo është, është dal... solë? Po, solë. Kam e dalë shumë shpejt, për bashkëpunime nuk e di, nuk muna me thamë kërgjë, nuk uh, kam mendu ndu esht, nuk e di. Por që projekti jo po. të do jetë të tani afrë. Dhe kësë gjithër të vishë me balad këtë po, herë. këtë herë me balad. Për çfarë flet balada, nëse mund të, të ndajmë pak nga teksti? Po ndajmë mm -hmm. shumë pak, që më mm -hmm. me pak surprizë patjetër. Ë, <laughs> <laughs> flet për një ndarje, ndashuri, mm -hmm. një dashuri. Ëh. Në tekst shumë i mirë, ka punuar Fatmir Muja. Ë, muzikën e ka punuar punu dhe aranzhimin Rahmani. Ë, kong shumë i mirë që më thon drejtën, mezi s'po pres edhe vetë, dalë arkon me ar ni. Ëh. Videoklipin e keme nduar tani? Po. Në qëpar shte te keme gje... shkuar këtë herë për videoklipin? Po, nuk e di kur t'a gjoj vendin. E se e kemi gjetë vendin si duhet. Jo, e Iva, nuk e keme gjetë vendin, jam mm -hmm. të e mendu dhe më tanë është e, pak më ndrysh se, se që jemi mësume, po ndrysh e vendin. Mm -hmm. e, po, tentoj me bë ashtu, aj vend ka qenë në Turqi, po për momenti nuk e di se sa janë kushtet për me shku në Turqi, për arsye që e, kam pasaportën në ambasad, mm -hmm. edhe nuk mund të me otu pasaportë. Po, janë që është teknike që po të pengoj. Kjo pak më ka, ka ngecë, se kësha shku në Turqime, bo me shumë të shirë. Pash duna me gjithë kënejna për rrath, Shqipëni, Macedoni, Kosovë. Mirë, dhe ne kemi plot vëndet bukura këtu, po, që shukur. mund të ti përshtatën absolutisht po. në qëto videoklipi. Mirë, Eza, unë të falenderoj shumë që ishe me në esot në studio. Në falim derit ju. Vërtet falenderoj që u thtove, edhe ka që një rrugë vërtet e gjatë, por të roj shumë sukses në karjerën të ndë dhe punën të ndë. Falim derit shumë. Falim derit shumë. Të da shumë ishte ish kjo intervista me Eza